mbjes, sa takim e zhvilluat me zjesin jam në gjyshkoj. Çfarë problematika është evidentuat? Nuk evidentuat asnjë problematik nga zgjesit? A keni një koment për kalimin tuaj në parlament? Zgjesit tuaj nuk ishin asnjë problem? Asnjë shqetësim? Probleme ka sa duash. Cilat ishin disa prej tyre? Çfarë ndodhi ditën që ju mbajtët fjalën në parlament? Asnjë gjë nuk ka ndodhur.